Në lidhër ende asgjë nuk është vendosur, por politikanët e caktuar të Bashkimit Evropian kanë nisur të flasin për një afat kohor se kur duhet të arrihet marrëveshja finale mes Kosovës e Serbisë. Sipas një burimi të lartë diplomatik nga Brukseli, që i foli klan Kosovës me kusht anonimiteti, udia finale që është një ide për të cilën po flitet nga 5 janari, do të arrihet në fund të vitit. Në këtë plan, parashihet që Prishtina e Beogradit të pajtohen për një marrëveshje ku njohja e shtetit të Kosovës është thelbi i planit. Ndërkaq për serbët e Kosovës, planifikohet një autonomie sofistikuare quajtur Ahtisari Plus. Bazë për këtë do të jetë ujdia e nënshkruar me 2015 në mes ish kryeministrit Isa Mustafa dhe palës serbe, për asociacionin e komunave të cilën si struktur, po si pas asaj firme, e regulon gjykata kushtetuese e Kosovës. Për këtë plan që tashmë po flitet në Bruxelles e Berlin, nga zyra presidentit Hashim Thaçi dhe ajo e kryeministrit Albin Kurti, nuk treguan nëse janë në dieni. Dyshja politike e ambartës të procesit të dialogimit me Serbinë që pritet të rinis, sa po që qeveria kosovare të hesh tarifën 100% për mallrat serbe. Për Ahtisarin Plus flitet që nga viti 2011, politikanët e kohës e kanë demantuar e refuzuar. Momentalisht kjo punë e këti plani po shihet nëse është e mundur apo jo, sepse aty kemi marrëveshjet e Brukselit me 2013. Kjo është korniza nga kur rrjedhin ujdi shumë prej të cilave janë në zbatim. Si pas drejtorit të organizatës aktiv që ka selinë në Prishtinë e Mitrovic, krejt komplikimet të mëdha në bisedimet mes Kosovës e Serbisë kanë emrin Asociacioni i Komunave Serbe. Krijimi i asociacionit qyshmoti shihet si status special dhe një farloj autonomie për serbët në 10 komuna ku ata janë shumicë. Kjo është çështje kyçe që është si penges në marrëdhëniet Prishtinë-Beograd. Tani e rëndësishme është definimi i bisedimeve të ardhshme dhe mënyrës se si ato do të bëhen. Ndërkohë, presidenti serb Aleksandar Vučić tha se e di në detaje se për çka bëhet fjalë dhe se plani evropian është thjesht ofertim që vendi i tij të pranohet në Bashkimin Evropian për duke njohur Kosovën. Vučić çuditshëm tha se nuk do ta pranoj e as nuk do ta refuzoj idenë që më së shumti të pështyhet nga Gjermania.